Eftuar një emision televiziv, ka që Narta e cila ka folur më shumë rreth eksperiencës së saj në Big Brother VIP 3, si e ka përjetuar ajo këtë rrugëtim dhe marrëdhënien e saj me Romeon. E kam parë ja, jemi dukur shumë cute, kam parë videot e edituara, por unë brenda kam thënë që nuk dua të hyj për të lidhur se mendoj që si eksperiencë është shumë e vështirë për një person të vetëm, e jo më në një marrëdhënie. Nuk e kisha menduar si lojë, atëherë po unë do të bëhesha me Romeo por a ka pasur diçka konkrete me të arta përgjigjet. Në fillim po, kur të pëlqen energjia, kur të pëlqen diku se si kërcen ose si këndon, se si silët kur e takon di këtë rije ke një ndjesi dhe energjit e mirë, por kur e një njeri unë dhe fillon e vlerëson si njeri nuk e qef të kesh diçka më shumë. Në atë koncept që është Big Brother nuk mund të kesh diçka reale. Në fillim kemi pasur një simpati për njëri tjetrin, Romeo në fillim ka pasur një para për mua, ka par fotot në Instagram, nuk e ka ditur qëfar personi jam. Kur më ka njohur çfarë personi jam, kemi fituar respektin për njëri-tjetrin, kemi konsideruar që është më mirë për ne të mbajmë shoqërinë. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton.